komunikimit midis pushtetit lokal dhe pushtetit qendror, jo për dëshirën tonë, po për arsye të konjunkturave politike dhe të politikës së vjetër të bastioneve. Kemi shumë besim që kandidatura e zotit Beci, e Benet Becit, shkon përtej Partisë Socialiste dhe I apelon qytetarisë më të mirë të Shkodrës dhe mundësive që ka kjo kryeqendër e Shqipërisë për të marë vëmendjen e dur, investimet e dura dhe për të transformuar realisht në një kryeqendër ashtu siç historikisht ka qenë. Në Malësinë e Madhe do shkoj me kandidaturën e Tonin Marinajt, kryetari aktual, I cili ka bërë një punë shumë të mirë për Malësinë e Madhe dhe ka kthyer zonën në një qendër turistike, investimet janë të dukshme dhe të prekshme ashtu siç dhe puna dhe integriteti I kryetarit Tonin Marinaj. Në Puk do shkojmë në zgjedhje me kryetarin aktual John Gjonaj, një njeri jashtëzakonisht punëtor, njëri që I ka dhënë provat në bashkinë e Pukës dhe ka bërë për këtë perl të vogël të veriut atë që nuk është bërë në shumë vite më parë. Në bashkinë e Vaudejës shkojmë me një kandidaturë të re, Kristjan Shkreli, zëvendës kryetar I bashkisë, nën kryetar I bashkisë, kryetar I Partisë Socialiste, një djalë shumë energjik dhe me shumë potencial në zonë dhe gjej rastin këtu të falenderoj Mark Babanin, kryetarin aktual për punën që ka bërë, për modelin që ka dhënë në kryet bashkisë së Vaudejës, një model që ndryshon kryekput nga modeli I mëparshëm I drejtimit të asaj bashkie si një bastion ku dhuna dhe imponimi ishte tipar kryesor. Mark Babani ka dhënë shembullin e një njeriu që bashkëpunon me të gjithë dhe jam e sigurt që Kristjan Shkreli do vazhdoj në këtë frym. Në bashkinë e Fushë-Arrëzit do shkoj me Franc Tucin, kryetarin aktual, një kryetar energjik që ka investuar për Fushë-Arrëzin dhe që ka një bashkëpunim shumë të mirë me qeverinë, me pushtetin qendror për fondet dhe për investimet në Fushë-Arrëz. Faleminderit. Faleminderit.